apo të ati spitalit, duke i thënë që sotës, Ministrisë Shëndetësisë, Qeverisë, që ne nuk futemi brënda, pa na krijuar një vend ku ne të mësojmë aty, besoj që do kishit admirimi dhe mbështetjen e çdo qytetari, sepse gjithkush do shikon aty. Ne kemi libra, ta do të jemi të sinqertë tash. E dim sa kemi nervi nga si shoqërimi gjithatë. Prap do kishte njerëz që do thoshin bravo, sepse këta protestuesë duan të bëhen më të zotë. Sërish mendon që ne do kishim vëmendje të madhe që s'ka klasa te fakulteti mjekësisë, seriozisht e ke këtë. Tu është, këj popull është të pagu legare në gjepi. Atere, i ka fut dorën deri në bryllë në gjep edhe së ndihet. Da, nuk për diskutoj për ka gjë. Në qëfse heqim gardin e bisedës, kjo është gardin, më s'ka dim se për çfarë mund të flasim gjithnatën. Kjo është gardin, por, këtu kemi për para një protest. Kjo është gardin, protest është për liri, është qartë, për liri dhe diskriminim pasiguri. Një sekund se po largon fokusin në një mënyrë të çuditshme. Jo, se ka është që jemi të largon fokusin. Jo, nuk kam pse... Cila është mënyrë të çuditshme? Ja ta përfundoj ma njani. Më falë, vazhdo pas taj e lëre fjellë ma njani. Vazhdojmë edhe pak bashkë një minutë. Pa tjetër. Fëmija jot është në vitin e tretë dhe supozojmë të mjekësis. Dakord? Dhe fëmija jot detyrohet, pra e ka zgjedh shkollën, kur të arrishtë 25.000 lek, dakord? Jam dakord me... Ti arrishtë pagush 2.000.000 e gjysë. Por, dakord, jam e gjithë logikën unë. Absolutisht po. Edhe nuk të vëm të kjo. Por, unë po, më vëm që të shkej me të. Po, kjo është më bëjnë. Por, unë po pretendoj... Unë po pretendoj që... Kash më kash, më pretendoj më kash i e parë. Kjo gjenerat po pretendoj të qka më shumë se sa thjesht me letë gjem diplomë që një më bërësht. Ne nuk besojnë kod... Ne nuk besojnë djesë më mundë. Se protesta. Mirë që ka protesta dhe nga krahu tjetër i thoni tyre pse ngriheni, se çoni protesta. Kjo, sepse në qoftë se do doni ta kuptoni, nuk e kam personale, sepse ky mund të jetë një koncept i gabuar në shumë persona të tjerë. Në qoftë se ju doni ta kuptoni protestën e studentëve, duhet ta ndiqni protestën, t'i dëgjoni si artikulohen dhe ju të shikoni titoj portalesh edhe lajmesh që thonë duam të ikim nga Shqipëria. Ndërkohë që thirrja jonë është na ftoni, mos na detyroni, është ndër thirrjet kryesore, sepse unë dua të rrinë në Shqipëri. Dhe shumë nga ata nuk janë pyetur në asnjë moment në duan trin apo të ikin. Dhe dua t'i kthej një përgjigje. E bëjmë ndryshe manja, ja ta përfundoj ideja. Vetëm një përgjigje se më bëri një pyetje për të lutem, le të mos më dalo te klasat. Se ka dhe ali me vetë diçka. Më e kristalta në gjithë histori këtu. Po vetëm një gjë, domethënë. Gjermania ka një 10 vjet që s'ka mjek. Që ka hapë alarmin, s'ka mjek. Edhe Spanja. Si gjen Gjermania? Jo, mos e kjo është pyetja më valla. Pse Gjermania i gjen mjek ato? Ka hap qesën. Pse? Ose pse shkojnë shqiptarë? Gjermani mërzotërisht. Po bëjmë ka hap qesën. Ka hap qesën. Sa tregojnë prallat e tani? Sa bëni ligje aty, ndalej mjekët në Gjermani dalin jashtë. Është treg i lirë. Është idioti më burr. Është idioti, është budallëk me ok. Nuk ka, s'ka mjeka aty. Nuk ka. Franca është në të njëjtën situatë. Spanja është në të njëjtën situatë. Spanja është në të njëjtën situatë. Kjo është një bazë në shkaf qeluar. Ligja ka, kanë bërë ligje që të ndalojnë mjekët të dalin jashtë. Do shlyesh detyrimin, thot ai. Po ç'a detyrimi? Shkon më i miri aty. Po ç'a detyrimi do shlyesh? Kjo është një përpjekje. Kaç, kaç, kaç. Kjo tu fillon të thuash më, unë bëra një pyetje.